Në Peking u zhvilluan të shtunën një aktivitet I veçantë kushtuar dy figurave të shkëlqyera të letërsisë shqiptare, Dritoro Agorit dhe Ismail Katares. Ky aktivitet u zhvilluan nga ambasada e Shqipërisë në Kinë dhe mbrozi studiues, përkthyes dhe dashamirës të letërsisë shqiptare, të cilët ndan në vlerësimin e tyre për veprat dhe ndikimin e këtyre dy shkrimtarëve. Rreth temës Dritoro Agori dhe Ismail Katare, dy kolosët e letërsisë dhe kulturës shqiptare, ushtore në qendër të vëmendjes jeta, vepra dhe trashëgimia e këtyre dy shkrimtarëve. Ambasadori I Shqipërisë në Kinë, Riza Pota, theksoi se veprat e tyre kanë thirrë para botës historinë, traditat dhe shpirtin e popullit shqiptar. Dritoro Agori dhe Ismail Katare. Profesoresha Chen Fenghua, përkthyese e veprave të Ismail Katares në gjuhën kineze, u shpreh që veprat e Agorit dhe Katares janë një dritare e rëndësishme për të njohur shpirtin dhe historinë e popullit shqiptar. Ndërsa profesori Wang Caixiao uli në dukje që nëpërmjet veprës së tyre, studentët kinez krijon një kuptim më të thellë për shoqërinë shqiptare. Një moment I veçantë I veprimtarisë ishte edhe rrëfimi I profesorit Zheng Enbo, I njohur si Shqiponia e kuqe dhe I dekoruar në vitin 2019 me urdhërin nga një frashëri I artë, I cili rrëfeu kujtimet e tij personale me Agorin dhe Kataren. Aktiviteti u pasurua gjithashtu me shfaqjen e dokumentarëve dhe me interpretime e studentëve, të cilët nëpërmjet recitimeve të pjesë të zgjedhura nga krijimtaria e Agorit dhe Katares, si në Shqipëri kur një mëngjes e ora e gurit dhe këndimi të këngëve I dhan aktivitetit një atmosferë të ngrohtë dhe plotëqarëri. Përmes këtij aktiviteti, u theksua rëndësia e veprave të Agorit dhe Katares si pjesë e trashëgimisë kulturore shqiptare. Veprat e tyre do të vazhdojnë të lexohen dhe vlerësohen gjithësisht, duke mbajtur një urë e rëndësishme e komunikimit kulturor.